Ju falemnderit, të nderuara media, të dashur, jam këtu me ministrën Hajdari, me ministrën Rexhepi, me ministrin Sveçla, drejtorin e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, profesor Nasser Ramadani, dhe përfaqësuesin nga Asociacioni i Komunave, zotin Ibrahimi. Me mua këtu janë edhe nga një përfaqësues nga personeli shëndetësor doktoresha Arzije, nga vullnetarët Edita dhe gjithashtu policia, të cilët këto javë kanë treguar me punën dhe angazhimin e tyre për kushtimin dhe luftën e madhe që kanë bërë në teren duke mbrojtur shëndetin dhe sigurinë tonë dhe tuajën. Ju falënderit. Më rëmë si që një njoftuar u konfirmuan edhe 79 raste të reja me COVID-19 në Republikën e Kosovës, dhe këto ditë të vështira, përkundër se një pjesë e mirë e rekomandimeve janë respektuar nga shumica qytetarve, për shkaqe të ndryshme, duke përfshirë edhe motin e mirë këto ditë e fundit, kemi parë se jo sa duhet janë respektuar këto masa dhe rekomandime. Pas kësaj situate, me rekomandimin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, për shkak të situatës së krijuar tashmë në vend dhe pas shfaqjes së rasteve të fundit me sëmundjen COVID-19, Ministria e Shëndetësisë sot, pas diskutimeve të gjata me ministra, ekspertë dhe grupe teknike nga këto ministri, në bashkëpunim edhe me kryetarët e komunave, duke ju falënderuar zonës Rexhepi, mori vendimin që përfshin masat e reja për parandalimin dhe luftimin e sëmundjeve ngjitse, sëmundjes ngjitse COVID-19 për të mbrojtur shëndetin publik të qytetarëve tonë. Qytetarë të nderuar, fillimisht ju faleminderoj për bashkëpunimin dhe kujdesin e treguar deri më tani. Mirë po, ky kujdes tash e tutje duhet jetë me shtuar për të mbrojtur të shesht edhe për të mbajtur të shesht lakoren e infektimeve. Nuk mundemi dhe nuk duhet me të tolerojmë edhe lëshimet më të vogla në këtë situatë ku në lojë shëndeti qytetarve tanë dhe jeta tona në përgjithësi. Sot dëshjetike që këto masa të cila do të hynë në fuqi në ditën e mërkurë me 15 prill nga ora 6, të zbatohen me përpikri nga të gjithë ne pa përjashtim. Organet përkatëse do të kujdesen që këto masa do të zbatohen deri në pikën e fundit. Mund të duken rigoroze, por përvoja nga shtetet tjera na ka mësuar se nëse nuk veprojmë tani, mund të bëhet vonë dhe pas një kohe përsëri do të detyrohemi të marrim këto masa, por me kosto shumë të madhe edhe për jetën e qytetarëve tonë, por edhe për shëndetin e ekonomisë tonë. Megjithatë, nëse të gjithë bashkëpunojmë me njëri tjetrin, institucionet me qytetarët, mund të sigurojmë që këto masa do të mbeten në fuqi për një periudhë sa më të shkurtër që të jetë e mundur. Kjo varet jo vetëm prej nesh në qeveri, por edhe prej të gjithë jush si qytetarë. Është natyra e këtij virusi me cilin po përballemi që edhe një mas shumë e vogël e mosbindjes nga ana e disave prej nesh mund të rrezikojë të gjithë të tjerët dhe shëndetin publik në përgjithësi. Sa më shumë që të respektojmë këto masa, aq më shpejt do të mposhtim virusin dhe do t'i kthehemi jetës normale. Sidomos javët e para ashtu do të jenë kritike. Këto javë do të na testojnë durimin jashtë masë. Presim që numri i rasteve do të rritë dukshëm për para se të filloj pastaj të bjerë në mënyrë graduale, por të vazhdueshme. Por edhe njëherë gjithë ka varë nga bashkëpunimi, disiplina jonë, si dhe nga besimi ynë që me një periudhë të shkurtër të kufizimeve rigoroze, do arrim në kthim sa më të shpejt në normalitet. Me lejonit lutem të lexoj vendimin ku përfshihen këto masa. Prej datës 15 prill 2020 në orën 6 të mëngjesit, ndalohet qarkullimi i personave fizik jashtë shtëpive banesave të tyre në komuna përveç rasteve në vim. Për personat fizik mbi moshën
16 vjeçare lejo qarkullimi për furnizim me malrat të domosdoshme, si ushqim, barna, për njerëz dhe kafsh, apo dhe shpez dhe produkte higjenike. Dhe për të kryer detyrat dhe nevojat financiare si pagesat apo punë bankare për vetëm një orë e gjysëm në ditë, si pas orarit të përcaktuar ditor në bazë të shifrës e parafundit të numrit të tyre personal. Për shtetasit e huaj, që nuk posedoj numër personal të Republikës Kosovës, orari lejuar i daljes përcaktohet bazuar në shifrën e parafundit të numrit të pasaportës. Gjatë qarkullimit të personave fizik për furnizim e malra të domosdoshme, nuk lejohet shoqërim nga asnjë person tjetër përveç në dy raste. Personat me aftësi të kufizuara, të cilët mund të shoqërohen vetëm nga një antar i tjetër i së njëjtës bashkësi familjare, apo nga një asistent i posaçëm mjekësor, dhe personat 9-16 vjeç me kusht që të jenë të shoqëruar nga një antar i të njëjtës bashkësi familjare me të njëjtën shtëpi apo banesë. Për shkak të rrezikshmërisë së lartë të COVID-19, ndaj personave në mosh, rekomandohet dhe ju lutemi që personat mbi moshën 65 vjeçare të mos dalin nga shtëpia, banesa, përveç në raste urgjente dhe të domosdoshme për ta. Duhet theksuar se shumica qytetarve do të kenë vetëm këtë mundësi të dalin nga shtëpia një herë në ditë për një orë gjysëm për të kryer furnizim me mallra të domosdoshme si dhe detyrat dhe nevojat financiare. Megjithatë, për të ruajtur funksionimin administratës shtetërore dhe veprimtari esenciale të ekonomisë, jemi pajtuar t'i bëjmë disa përjashtime. Me dokumentin konform edhe konfirmimin nga ATK Edi System dhe vetëm për të kryer nevojat e operatorve ekonomik mundësohet. Qarkullimi lirë për operatorët ekonomik dhe institucionet të parapara në listën e bashkangjitur si aneksi 1 i këtij vendimi. Të gjitha këto anekse do të bëhen publike dhe do të njoftohen të gjitha ata operator ekonomik të që ju lejohet një gjë e tillë. Transporti i lirë i malrave dhe shërbimeve për të siguruar funksionimin e zinxhirit të furnizimit si proces që përfshin veprimtarinë nga lënda e parë në prodhim, përpunim e shërbim deri te transporti produkteve, shpërndarja dhe shitja te konsumatori i fundit. Për veprimtarit e lejuara, si pas dhe institucioneve të parapara në listën, gjithashtu do tjetë një aneks tjetër dhe këto anekse ashtu si shtash do të bëhen nesër publike. Me leje të veçantë të qarkullimit dhe vetëm për të kryer nevojat e institucioneve, lejo qarkullimi lirë për stafin esencial të institucioneve shtetërore. Vetëm për të kryer detyrat zyrtare, lejohet qarkullimi lirë institucioneve në listën e bashkangjitur në aneksin 2 të këtij vendimi. Në raste urgjente të shëndetësisë, lejohet dalja nga shtëpia banesa për të kërkuar trajtim mjekësor në një institucion shëndetësor. Lejohet qarkullimi për personat fizik në raste kur është i domosdoshëm për të kujdesur për një ose më shumë të sëmurë, ose për një apo më shumë persona me aftësi të kufizuara. Ndalimi qarkullimit të personave fizik jashtë shtëpive, banesave të tyre, nuk zbatohet në rastet të viktimave të dhunës familjare. Viktimave të dhunës familjare u lejohet të dalin nga shtëpit banesat e tyre për të kërkuar strehim në një lokacion tjetër alternativ. Ndalohet rrëpsisht ndalja nga shtëpit banesat për çfarëdo arsye tjetër përveç arsyeve të lartësekura, duke përfshirë këtu në ndalim edhe takime shoqërore, vizita familjare e të tjera. Për komunat që janë në karantinë apo do të vendosen në karantinë në të ardhmen, bazuar çdo herë në rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe në koordinim me komunat respektive me ndihmën e Ministrisë së të Pushtetit Lokal, do ndalon hyrje dalje nga komunat përveç në këto raste. Me dokument konfirmim nga ATK Edi System, vetëm për të kryer transportin e malrave dhe shërbimeve për të siguruar funksionimin e zinxhirit të furnizimit.
si proces, ashtu si shpërmenda, që përfshin veprimet nga lënda e parë në prodhim, përpunim e shërbim, gjerë të transporti produkteve, shpërndarja dhe shitja deri te konsumatori fundit. Për veprimtarit e lejuara, si pas dhe institucioneve të parapara në listën, e bashkangjitur të aneksit një në këtë vendim. Përveç për kryerin e transportit e madrave dhe shërbimeve për të siguruar funksionimin e zinxhirit e furnizimit, hyre daljet nga komuna nuk u lejohet operatorve ekonomik as punëtorve të tyre. Me leje të veçantë dhe vetëm për të kryer nevojat e institucioneve shtetërore për stafin esencial të këtyre institucioneve. Gjatë qarkullimit të lejushëm, si pas përjashtimeve të parashikuara në pikat 1 dhe 2 me larkë, personat fizik obligohen të mbajnë të mbuluar gojen dhe hundën për mes maskës, shalit apo ndonjë mbulese tjetër. Në çdo kohë të ruajnë distancën prej 2 metrave nga personat e tjerë. Gjithashtu prej datës 15 prill në orën 6 ndalohet qarkullimi i automjeteve në komuna përveçse në disa raste. Me dokument konfirmim nga ATK ED System, vetëm për të kryer nevojat e operatorve ekonomik, mundësohet qarkullimi automjeteve operator ekonomik dhe institucionet të parapara në listën e bashkangjitur të aneksit një të këti vendimi. Transporti i lirë dhe shërbimeve për të siguruar funksionimin e zinxhirit të furnizimit, po ashtu që do tjetë bashkangjitur në aneksit një të këti vendimi. Me leje të veçantë të qarkullimit dhe vetëm për të kryer nevojat e institucioneve shtetërore, lejohet qarkullimi lirë i automjeteve për stafin esencial. Lejohet qarkullimi automjeteve vetëm për të kryer nevojat e institucioneve të parapara në listën e bashkangjitur si aneks në këtë vendim. Lejohet qarkullimi i automjeteve për personat me aftësi të kufizuara. Në rastet urgjente të shëndetësisë lejohet lëvizja me automjet për të kërkuar trajtim mjekësor në një institucion shëndetësor. Përveç në raste emergjente dhe për personat me aftësi të kufizuara, nuk lejohet më shumë se një pasager në automjet. Ndalohet rrëpësisht dalja nga shtëpia banesa për çfarëdo arsye tjetër përveç arsyeve të lartë cekura. Mos respektimi i masave të përcaktuara në këtë vendim konsiderohet si pas ligjit si kundërvajtje administrative dhe dënohet me gjob prej 1.000 deri në 2.000 euro gjob për personat fizik dhe 3.000 deri në 8.000 euro gjob për personat juridik, ndërsa personi përgjegjës juridik i personit juridik dënohet prej 500 deri në 1.500 euro. Vendimi hynë e fuqi ditën e nënshkrimit dhe i njeti vlenë deri me datën 4 maj 2020 dhe me hyrën e fuqi të këti vendimi shfuqizohet çdo dispozite më parshme që bie në kundërshtim me dispozitat e këti vendimi. Ky vendim për informacionin e juaj nga Ministria Shëndetësisë do të rishqyrtohet në konsultim me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, ministrat respektiv, ekspertët për të vlerësuar efikasitetin dhe domosdoshmërinë e masave të përcaktuara dhe si për të vendosur për vazhdimin ose jo të këtyre masave që u përmendëm. Ne, si grup, do të rianalizojmë situatën epidemiologjike me ndihmën e organeve kompetente, si që është Instituti Kombëtar, çdo ditë dhe në lidhje me secilin pikë dhe pas konsultave paraprake dhe rekomandime paraprake mund të ndryshoj, të plotësohet apo të shfuqizoj masat e përcaktuara. Të dashur qytetar, jemi të vetëdijshëm se ky vendim është mjaft i gjatë dhe kompleks për shkak se jemi munduar se asnjë element i administratës shtetërore dhe veprimtarisë ekonomike të mos lihet anash pa specifikuar shumë mirë. Mirë po, mesazhi kryesor vazhdon të jetë që të rrim në shtëpi e të kujdesemi dhe mos dalim përveç nevojave esenciale, ashtu si që kemi rekomanduar tash e sa javë.
I vetëmi ndryshim është se këto rekomandime që i kemi dhënë gjatë këtyre javeve i kemi shëndruar në detyrim ligjor për të gjithë në mënyrë që t'i shpëtojmë të gjithë. Prandaj, apeloj të kju që të tregojemi bashkëpunues dhe vigilent në zbatimin e këtyre masave, nga që çdo pakujdesi, sa do e vogël, ka çmim shumë të lartë me humbjen e jeta që qytetarve të qytetarëve tonë. Vetëm nga zbatimi këtyre masave varet edhe kozgjatja e këtyre masave. Sa ma bashkëpunues e të bashkuar jemi në këtë situatë, aq më shpejt do të fillojmë edhe me heqen graduale të këtyre masave. Prandaj, edhe njerë ju lutem që të keni kujdes për shëndetin tuaj, ju lutem që të keni kujdes për shëndetin e familjarëve tuaj, ju lutem që të keni kujdes për shëndetin e qytetarëve të Republikës Kosovës dhe sa më shumë që të kemi kujdes dhe sa më shumë do të që jemi të bashkuar, sa më shpejt do t'ja dalim. Edhe bashk do t'ja dalim. Ju falenderit, është edhe Ministria e Ekonomisë Meptinisit e cila do t'i thot disa fjalë në aspektin e ekonomisë. Ju falenderit e njerë, ministrë. Përshëndetje të nderuar qytetar, përshëndetje gazetar. Unë sonte si ministrë për ekonomi, punësim, tregti, industri, ndërmarrësi dhe investime strategjike. Duat ju njoftoj se ishte vendim jo i lehtë në bashkëpunim këto ditë me ministrin Vitia dhe ministra tjerë kolegë, por për shkak të situatës që pandemia po ecë në të keqen dhe në damin rëziku në qytetarëve tonë, ne është dashtë vim të këj vendim, jo aq i letë dhe as pak i letë. Dhe në këtë vendim e di që ekonomia po goditet shumë rëndë, këtë jemi në vëmendje që ekonomia vetë se është duke u goditë dhe do të goditet edhe më shumë me këtë vendim, por është më rëndësi se nëse ecë kjo pandemi, e nëse ne nuk do të marrim masa, do të ishte edhe më keq. Do të ishte më keq për jetën e qytetarit, do të ishte më keq po ashtu edhe për ekonominë. Prandaj është të pashmangshme që këto masa mos të merren me qëllim të ruajtjes së jetës së qytetarëve, me qëllim të ruajtjes së ekonomisë. Dhe sa më herët që merren këto masa është më mirë për jetën dhe për ekonominë. Sepse nëse këto masa nuk do të merren ose do të merren më vonë, do të kemi humbje më të mëdha ekonomike, por së pari do të kemi humbje shumë më të mëdha edhe të jetës së qytetarëve. Dhe është shumë më rëndësi që të kemi në mirëkuptimin e përbashkët me qytetarët, me bizneset, që të bashkëpunojmë së bashku dhe të largojmë këto rreziqe që i kemi këto ditë për shkak të pandemisë dhe sa më shumë që kemi bashkëpunim me qytetarin, me biznesin, me të gjithë, do të largohen edhe masat më herët. Prandaj kërkoj mirë kuptimin e juaj në zbatimin e këtyre masave dhe sa më shpejt që këto masat të largohen, si pas përparimit që kemi në largimin e pandemis COVID-19. Ju mirë kuptoj shumë, jam në shërbim të ekonomis, jam në shërbim të portfolios punësimit, jam në shërbim të ndërmarsis, jam në shërbim të tregtis, jam në shërbim shumë të madhë të industris, jam në shërbim të investimeve strategjike, por gjitha këto portfolio e kanë primare jetën e qytetarit dhe pres mirë kuptimin edhe njëherë të qytetarve që të kemi respektimin e masave që i marim sonte, sepse është në interes të përbashkët të shoqërisë tonë. Ju përshëndes dhe ju kërkoj mirë kuptim dhe sa më shumë bashkëpunim në zbatimin e masave me qëllim që t'i largojmë këto masa sa më herët që mundemi. Faleminderit. Poštovani građani Republike Kosova, uputstvo, odnosno odluku koje smo zajedno u saglasnosti sa ministrom zdravlja
odnosno Ministarstvo infrastrukture, Ministarstvo za ekonomski razvoj i Ministarstvo za unutrašnje poslove, u saglasnosti sa svim predsednicima naših opština, sa 38 opštine, sa svim političkim subjektima, sa svim nacionalnim zajednicama, doneli večeras, bilo je jako teško. Sve u interesu zaštite ljudskih života i sve u interesu zaštite suzbijanja koronavirusa u našoj državi. Molim vas, poštovani građani, poštujte naše odluke i zaštitite svoj život. Ju falim derit. Tam deruar qytetar, Ministria Punët Branshme dhe Administratës Publike, me të gjitha agjencionet e saj, si policinë e Kosovës me mbi 8000 policë në teren, me agjencinë e menaxhimit të emergjencave, me inspektoratin policor të Kosovës, por gjitha agjencitë tjera, është angazhuar të vënë në zbatim gjitha vendimet e qeverisë, me qëllimin e vetëm që të mbrojmë shëndetin dhe jetën e qytetarëve. Unë ju lutem që ju të zbatoni këto vendime, ju lutem që të ndihmoni policinë tonë, e cila është angazhuar që t'ju ndihmoj juve, që t'ju mbroj juve. Në të njëjtën kohë, ne po bashkëpunojmë ngushtë me të gjitha inspektoratet, në mënyrë që puna jonë t'jetë sa më efikase, dhe pres që ditëve të ardhshme, të gjithë qytetarët të jenë sa më bashkëpunus, në mënyrë që sa më lehtë t'i kalojmë këto ditë vështira për të gjithë. Ju falënderoj. Të ndëruar ministra të qeverisë e Republikës Kosovës, më lejoni që në emër të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, së pari, të them se sot është një natë e madhe dhe një natë historike për Kosovën, duke pas parasysh gjitha këto vendime që i lexoi ministri i Shëndetësisë Vitia, të cilat janë ndërmarrë me rekomandimet e Institutit Kombëtar në të mirë të ruajtjes së shëndetit të qytetarëve të Republikës Kosovës. Pra këto vendime janë marë në të mirë të të gjithë neve dhe qëllimi i vetëm dhe kryesor dhe u përmend këtu me gjithë dëmet që mund të na bëhen, si dëmet ekonomike dhe dëmet e natyrës e ndryshme kolaterale, ne jemi të bindur se këto vendime historike të sot, të natës e sotme, të cilë do të zbatohen pas nesër, do të hynë në fuqi, janë vendime që do të ndikojnë dukshëm dhe do të ketë impakt të dukshëm në ruajtjen e shëndetit të qytetarëve të Republikës Kosovës. Pra, ne mendojmë se këto vendime, këto rekomandime që ne i kemi bërë dhe që Qeveria e Republikës Kosovës, ministrat e linjës i kanë pranuar në përgjithësi, në mënyrë të përgjithshme të totale, faktikisht, janë vendime që do të ndikojnë drejt përse drejti në ruajtjen e shëndetit. Por, këto vendime do të ndikojnë në ruajtjen e shëndetit edhe me një kusht, edhe me një pakt. Pra paktin vendimtar e kemi me qytetarët e Republikës Kosovës, të cilët për t'i zbatuar këto vendime nevojitet një durim, një kujdes, një sjellje qytetare, një sjellje e qytetërimit evropian, që ne më në fund të tregojmë se ne jemi duke shkuar drejt Evropës dhe ne do të jemi në familje madhe evropiane, së pari duke i zbatuar vendimet dhe së dyti duke ruajtur shëndetin e çdo individi, çdo qytetari të Republikës dhe shëndetin e familjeve tona dhe të tërë vendit. Unë besoj dhe shpresoj, si Institut Kombëtar, në emër të profesionistëve shëndetësor, se ne kemi bërë të pamundurën dhe të bëjmë të pamundurën që të kalojmë me sa më pak dëme, që do të thotë me sa më pak smundje, e ajo që është edhe më vlefshme, sa më pak humbje të jetëve. Këtë ju premtojmë edhe sonte në zbatimin e këtyre vendimeve, që do të shkojmë deri në fund dhe do ta ballafaqohemi me epidemin COVID-19, duke dalur faqebardh dhe me sa më pak raste. Unë ju falenderoj të gjithve dhe ju lutem të gjithve për kujdes, për një durim, sepse gjithë jemi nga pak të ngarkuar me këtë durim, po ne do t'ja dalim së bashku,